Sali Berisha vetë personalisht, duke njohur Tropojën, sepse kam qëndruar shumë në Tropojën, më besoni, e ka humbur qenë kohën e luftës Kosovës. Ai e di këtë. Ai e di shumë mirë, përveç problemeve që ka krijuar, ata njerëz e panë që ky jo vetëm i pengonte, sepse në Tropojë nuk janë bërë vetëm gjëra të mira, janë bërë dhe gjëra që duhet vinë një moment që historia duhet i tregojë. Trafiku i armëve dhe tjera. Ky njeri ka penguar jo në sensin e mirë, po ky ka penguar dhe në sensin e keq. UÇK-ja ka pas nga problemet më të mëdha për këtë njeri për pjesën e transportit të armëve, që për fatin e madh socialistët jo vetëm e kuptuan, po e ndihmuan me u hapën katër kanaçe për Kosovën. Për të ndihmuar Kosovën. Po të shikosh në Tropojë, po të bjerë rast në njerë, vetëm të shikosh varezat në Tropojë, janë të gjitha me emra të ri, dhe të gjitha të periodisuara në mesin e viteve 90, këto nuk arrohen as lehtë. Ndërkohë që vetëm të shikosh nga ana tjetër që rilindja urbane i dha një duke Tropojës dhe e ka bërë pjesë integrale të malësisë Gjakovës, sepse Tropojë është pjesë e malësisë e Gjakovës. Janë, kanë qënë lidhura bashkë gjithmonë, ndarja erdhi vërtet nga djali tyre. Absolutisht, dhe fati madhë që ti tash në Tropojë, në linjë të oksore, ti ikën më shpet nga Kosova, ky është një element goxha që njerëzit gjykojnë, sepse ka ardhur një moment që për te atyre ndarjeve, që ne nuk kemi në popull kush e di se çfarë shumë ndarje ideologjike, fillon të veprojë pa arsye. Dhe besoj që turizmi ka një impakt shumë të madh tek njerëzit që shikojnë. Turizmi ka vendosur shumë, Beni. Unë mendoj që turizmi ka vendosur shumë për këto qytetet që bën këtë diferencën e madhe, sepse kanë kuptuar rëndësinë e parave që ti merë, ndryshimi i jetës që merë nga turizmi. Turizmi ka monetizuar jetën e këtyre qyteteve dhe fasadave, nuk janë vetë thjesht fasada të rilindjes urbane, nuk janë thjesht... Edhe diçka interesante që ju besoj keni bërë ndryshe. A keni parë që në publikun tonë, sidomos në zona turistike, sjellja civile ka ndryshuar. Ne vërejmë këtë kur ikim jashtë dhe jemi shumë të mrekulluar që plerat lidhen diku. Njerëzit ka gjithmonë më shumë që flasin anglisht. Ke njerëz të cilët flasin me zëtulët, po të jep një lloj qetësie, sereniteti urban. Është akoma larg tek ne, se shikoj zonën e Vlorës që Ka akoma, po ka ndryshuar. Ku ka po tani të shohësh, ku venin dikur vajzat vetëm në Vlorë, dikur thoshte diçka patjetër, tani i shikon bashkë, janë duke pirë, duke pi cigare, alkool, festojnë, Vlora është tjetër. Ende ka për të mësuar, po ka ndryshuar. Shikon për shembull pjesën edhe rurale tonë dhe urbane që vishen gjithmonë më shumë në pjesën moderne. E gjithmonë më shumë një lloj sjellje civile dhe një etje për të marrë të tilla.